Poezi për Nënë Terezën, simbol i paqes në botë. Mbi ballin e ftohtë ajo dorën vinte, fëmija dukej sikur flinte. Por dora e saj nga gjumi e zgjoi. Fëmija, i mekur prej saj ndihmë kërkonte. O Nënë Tereza e botës me halle, ti mbete shqiptare me zemër të madhe. Të gjithë të kërkojnë, o nënë, ku je? Ti zgjohu nga gjumi dhe eja tek ne. Dikush ka nevojë për zërin tënd të ngrohtë, mbase s'ka të hajë, mbase ka dhe ftohtë. Fëmijëve jetimë malli për ty i kam marrë, Ti eja dhe dorën vendosja në ballë. O Nënë Tereza të kujtojmë ne sot, ti mbetesh simbol i paqes në botë. Të gjithë të kërkojnë, o nënë, ku je? Ti zgjohu nga gjumi dhe eja tek ne. Ngushëllimi i mijëra zemrave, shpresa e miliona nënave, Krenaria e gjithë popullit shqiptar, mbetesh ti Nënë Tereza, e çmuar sa një thesar. Interpretoi Albana Baçi. Faleminderit.